Dhe ona tjetër, sigurisht tërheqja dhe mendjes rreth incidente në kufi me Serbin, shmang pak a shumë edhe fokusin nga, nëse mund të them, skandali i fundit që ndodhi me PSK-n, ku ushtria kishte problem për furnizim apo për një furnizus të rregullt me ushqim. Dhe tani këto lojna në përgjithësi shifet që janë në kontekstin e krejt të në dështimeve tona të mbranqme dhe mundohemi të kamuflojmë edhe me incidente tjera, incidente për cilat, si që thashtë dhe maherët, nuk janë të ditëve të sotme, por janë në vazhdimësi që nga mbarimi i luftës. Dhe nxjerrja prej pijokë her pas her e deklaratave të tilla si ajo e kryeministrit para një dite dhe kjo e ministrit punëve të mbrojtshme sot, më tepër e kanë fokusin te dezorientimi i popullatës nga problemet e mbrojtshme sesa që e kuptojnë që është një kërcënim real, sepse ne e dimë fare mirë që Serbia nuk e ka atë guxim që ta sulmoj Kosovën në këtë kohë. Por Në këto fakt, gjëra zoti Gecaj, më falni që ju ndërpres, edhe opozita mbështet të njëjtin mendim, madje ka akuzuar ditën e djeshme zotin Kurti se po alarmon dhe po përhap frikë mes qytetarëve pikërisht për qëllime politike propagandistike. Edhe ju pra ishini si të tepruara këto shqetësime apo alarmizma të kryeministrit Kurti? Prandaj unë u mundova që ma shumë të japë sqarimin në aspektin profesional që të kuptohet ma mirë se ku është synimi dhe qëllimi i këtyne deklaratave, sepse nëse i shofim dhe i përcjellim me kujdes, nuk është hera e parë që kryeministri del me një deklaratë të tillë para opinionit. Dhe për një profesionist sigurisht që ka dilema, ka pyetje shtesë këtu. Derisa të qytetari zakonshëm, kjo nuk ndodh, sepse ai nuk merret matutje me këtë çështje, po e merr deklaratën si të tillë, të besueshme dhe kaq. Ndërsa profesionistët shtrojnë disa pyetje tjera më pastaj. Në qoftë se kryeministri del dhe deklaron që kemi një kërcënim të tillë nga Serbia, atëherë unë i shtroj pyetje kryeministrit cilët janë hapat që ai ka ndërmarrë për të mbrojtur popullatin e Kosovës nga ky kërcënim. Me kënë është koordinuar? A i ka alarmuar miqtë tanë ndërkombëtar, faktorin ndërkombëtar dhe NATO-n që të jenë të gatshëm që të intervenojnë në rast një kërcënimi real. Mirë po, asnjë nga këto nuk ka ndodhur. Prandaj, kur kemi këtë fakt që së pari dalim me një deklaratë të tillë, bukur pompozë dhe pastaj nuk kemi asnjë veprim konkret, gjitha këto tregus qojnë ka haja që këtu kemi të bëjmë me diçka krejt tjetër në raport me ato se çka thuhet. Prandaj vetë ju lindin edhe këto dyshime. Pse duhet popullata të mahet nën tension me kërcënime të këtilla, me incidente të këtilla, derisa kemi edhe probleme tjera shumë më të mëdha përmbrapa shtetit, të cilat janë prioritare për të zgjidhur dhe nuk u kushtojmë kaq shumë rëndësi. Prandaj këto janë një farë treguesi që diçka prapa këtyne deklarata fshihet. Dhe ajo diçka sigurisht që më e logjikshmja është kjo tërheqje e vëmendjes nga dështimi në furnizim i FSK-s me ushqime dhe mbështetje logjistike, por edhe brenga tjera dhe shqetësime tjera që i ka popullata e Kosovës në këtë kohë siç janë ato ekonomike. Kryeministri Kurti, por edhe ekspertë të tjerë të sigurisë, kërkojnë rikthimin e zonës së sigurisë prej 5 kilometrash. A do të ishte diçka e nevojshme dhe e arritshme në opinionin tuaj? Në kuptimin politik, në base do të ishte e dobishme në kuptimin politik, por në kuptimin praktik, une nuk e shoh fare si të nevojshme, sepse një kërcënim e tillë, e thash edhe më herët, që Serbia nuk e ka guximin që të sulmoj Kosovën në kuptimin ushtarak. Dhe ona tjetër, ai përfitim politik do të ishte një përfitim afatshkurt, jo afatgjatë.